Duhet shumë njerëz të rëndojnë. Hmm? Duhet me shumë njerëz të rëndojnë. Po, po mos i lësho shumë larg, se do s'di mu kthy. Din, din. Zoti, i zoti që i lëshon i tret prap. Ja, më e kthy. Ruj po t'han ujku. Hmm? Ruj se po t'han ujku. Në një... Kanë krah, kanë këmbë. Oh, në ajër. Ruj shqiponjës. Selina moj. Kë marak, maraku i shkret. Veç se, edhe unë, veç kur po pres në një... Hmm? Unë. Edhe unë kur të pres në një... Veç kur çka? Klip. Klip. Hmm, për ça? Për ça e the ti? Po, për ça ato që pe edhe Po, bravo. Bravo, Që ke pra, që më... Bravo. Edhe ka, di që ka me bu? Kur ka me bu? Se ka më dalë në si këtë. Gjuje më në mësë me në Ka më dalë edhe ka me... Bajo, jetë, nuk e di. A di të mbaj më? Po mbaj, se në ashtu na vim për në lojë. Mbaj kujtim. Mbaj kujtim, po. Që e kun ekipin ma të fortin, që ma ke lëshu dorën, se 100% ti dorën ma... Si që shkish, 100% ti dorën ma ke lëshu. O Gimbo, ti e sigurt, se një moment e çove dorën kështu për me, me bërë një gjë në fytyrë, edhe unë, unë ta kapa kështu direkt, Ai momenti që edhe ma... çove dorën çaj të lëvizë? Dëgjo, edhe ma Jo, puthë. Di në gjumë unë. Edhe ma ke puth në gjumë. Prenda. S'ko nga kom bash në gjumë, zoti. Ha? S'ko nga kom bash në Jo, gjumë. në gjumë isha. Po ka peshe bro, o zoti e dënoj të se ditë, veç të si e ka dënoj. Zoti ti mua. Ha.